fundi edhe ky aplikacioni që ka marrë dhe në gjithandej TikTok-u. Aha. U myta të këtë me TikTok. Në fakt, më fillim më ka duke që është një gjë shumë e thjesht, po është kogja e fështirë, sepse për me realizu një vazhdim që është realizohet në për trendet që janë në për botë, po duhet shumë punë. Po, për ndryshe, por ti ja ke dalë mirë, sepse video që ke bërë janë goxhat bukura, po e shojmë njërën për e tyre tani, me duke ndruar robat e tua, veshjet, garderobën, po. Kombinimet, super! Faleminderit shumë.